A goti qoj? Qfa qoj, majgoj, të po të jatë 36 gradë e mina vlu trut, këto që të qojnë të. Mare, po m'pje qoj që, po që që të qojnë edhe, po këj shi, hajde më repina qaj, hajde. Pa le bre punën se stik puna, që së në kryin sot e kryin njëse, pa hajde, a hajde pini qaj. A jo mërë dhe në pushim e që qaj këj shi dhe anë e talë më kënë gjithë. O këj shi, punë ma mirë se po të kalëzojnë drejt nuk i besuhet kures. Bova kia, ma vënja shën shia, nesër, bjen shie, ta në sën e kryin punën. Puna qatë, puna, edhe kina me shku dhe në qytet, e kur të klejnë ata që e iso. Ma mirë që është e gjithë. O, la, fort mirë, fort mirë. Gjithë ma prish, këtë pëshim, gjithë ma prish. E kush kullet kur vimë në këtë kush? Bëllë, bëjë ki ti 11 muja atje, bëllë. Pak edhe përmdu këtë gjithë, me mujtë dhe që të një muj me ta morë, në vetë kompletë, në fantazi në shkonë. Po, po, ja, po. Që? Aponin të qaponilën? Dosëm. Dosëm. Shkuva, anë e të piqa e bërqa dushkë. Mare, thash u kry se zona krejt ja është i tecen, qërë, thash, a pet, dorë, se ma kanë atje, ku me ti qa kanë atje. Qa kur jenë më se zona, mare gjelë, që sa mirë thash të bëjnë, ta në drotë të kujti e dhe shku, po që ka pëshen. Po, ja, me i herë, mos i një vënë, mos i një vënë gutë në, gutë mos u vënë në njështë, ishë mos u vënë në njështë, se taj, uu, pa juve nuk ka të shrihere të ishë, me i herë, gutë. Po shkun, ba, shkun, e ti qa pëtë me bërë? Unë shkoj të vlogë. Ja po isha që dinja se ishe shku dikon tjetër kipe, të vishte vlogë, s'ki ku shkan tjetër. Mare po shkoj minimu se i ka blit e kush për dhimen. Qëta është, a? A, kjo është i hershëm, kjo ko qef qëta është mi blit, se ta një letë vjen dimi kur dënë, onë e jëmë me raha. A, një me tash po ka minimale 350 euro, i vjen drukë se hetan? Një bre, 350 euro, ta mërmenja, ku me di qa më mbëm e 350 euro. Pa e di mërë ka 45-50 euro mitra e drugu me përshkën. U, a ju ka dhe trija? Pa qëfar mërë, qëfar? E i qatu si dëllën, më dashkë mi ashtu. Ja, po gjithë vëlla gjithë kështu të edhe mi pas dollë. Qëko pa ti besa? Ti pa i një mu, pa që vlovi, zbën, s'ko. Normal, normal që i një mëj, normal. Të dhe ashtu kështë, bimit kësë me du me hartë, e i thash vlovë, tani që së prish pun. A din, ka herë, jë gjithë po, ka pak drume ti morë, me nëzikë të, mos me fletin të ftaftë.